Ei, unë e venë, unë e venë. A je gjallë t'u i bo se fo, a mësë i kënë gjitë para t'u jo? Në këkër shpine, po bëj se fo, edhe s'pe i këgjyri, yzin t'hava. Le e pash njerën e titës, po ku shihen, yzin pik ditës. Me bo më t'puth se fo janë faqe, le që i sheh yzit, po i sheh edhe do me loqe. Por, zyten, mësë bëhaj gaj me muhe, s'pët vjemare kuhen këtë me quhe. Pse me buzë qyush në sen me punue? E qka pëdhuti me punua? Po që për shambull, me zona e peshk bashk me mu. E kur ta zosh atë peshk, ka me të fillu? Po kur ta zosh një peshk, gjun, e zen shumë peshk. E kur ti zosh ata shumë peshk, qka me bu me ta? Po dë i pjek e i han, e tjeti qenë bazar me fitu na i dinar. E tani? Tani zen shumë peshk, e dal qfare. I shet krejt e bën ma shumë pare. Qka bën tani kur të bëj shumë pare? S'po të kuptoj ty me të vërtit. I merë paret e blini rjet. E kur ta blesh atë rjet, po qka bën a i shkret? Qy beshka bën? E merë rjetën e dele peshkon. E nuk rin ato i shtrim zalë si bolic, po del e nëzen peshqi me shumit. E kur ti nëzosh peshqit me shumit? E blen një bark me prikolic, i bjen detit gjene gat, e nëzen peshqi dit e nat. E qka bën mas i ki fat e nëzen peshqi dit e nat? I shet peshit fije, e bleni anije. Po kur ta blesh anije në mare babajën, e mas anije në ti, qka bën? Kthehesh në dieti, dhe nër dvona, e zen peshi me vagona. Kur ti nëzesh ti peshit me vagona, e ta pash jo pune kut? Qysh be pune kut? I shet peshit e bleni flut. E kur ta blesh flutën, a javë në pik? Jo, zen peshi shumë, e bën i fabrik. E mas anij? Qka me bo? E blen një jahtë mërë vlo, e të shtrihet në kokë këtë shpinjines, e bëndë se fo. Po mirë bre burë, e unë shkëm të bo? Ha? Ti po bo se fo?